Në përfundim të punimeve, kryetari i kryeqytetit përparim Rama vizitoi rrugën e Kibe Kelmendi. Rama tha se përfundimi i kësaj rrugë i ndihmon komunikacionit në kryeqytet. Jemi në përfundim të punimeve, një punë e madhe që është bërë këtu në këtë pjesë të kryeqytetit, një segment prej 1.7 kilometrave, e kemi pas të ndame në 3 lote, në 3 zonime, edhe këtu tash po e përfundojmë këtë pjesën e fundit të rrugës në Kibe Kelmendi. Kemi një moment të ri këtu për kryeqytetin, ndoshta dini të gjithë se si ka qenë qasja, si ka qenë rruga para prakisht, tu faktikisht ka qenë një gjendje katastrofale, tash kemi një gjendje totalisht të re që indimon edhe stimulon një trafik më të mirë në kryeqytet. Drejtori i investimeve kapitale, Krenar Xhaferi, foli për koston e projektit duke shtuar se kam përfunduar më herët se sa ka qenë planifikuar. 100 ditë para planit dinamik të punimeve jemi, pra 240 ditë ne kemi përmbyllë 100 ditë më herët, do më thënë është një punime cilat janë bojë mbo me gjithë infrastrukturën në toksore. Kjo në ndimon në momentin kur fillojmë asfaltimin e rrugës A, do më thënë kjo ka me qenë një kyqëse për zgjidhjen edhe problemit komunikacionit. Kosto orientimisht është 950.000 euro, do më thënë në total dikon 2 milion euro është ketë 1.7 km segment, ndërsa në këtë pikë ku jemi ka qenë 950.000 euro. Gjatë ditës, kryetari Rama bashkë me drejtoreshen e kulturës Sibel Halimi inspektuan punimet në tunelin e Kurrizit.